Në publikimin e analizës gjinore të programit kombëtar për zbatimin e marrëveshjes mbi stabilizim asociim të Kosovës me Bashkimin Evropian nga Instituti Kosovar për hulumtim dhe zhvillim të politikave, drejtoresha e programit në Kipret, Ariana Qosaj Mustafa, tha se është domosdoshme që perspektiva gjinore të jetë pjesë në secilin dokument që e harton qeveria e Kosovës. Ligjet nuk duhet të hartohen edhe miratohen vetëm sa të kemi një tika, të themi që kemi vullnet politik edhe që jemi duke i hartu këto ligje, por në fakt na ligjet i kemi aty edhe që t'i zbatojmë. Dhe përgjegjësit institucionale janë shumë të qarta, të cilat duhet të reflektohen, edhe zbatimi i perspektivës gjinore që e kërkon ligji për barazi gjinore është pjesë e secilit dokument strategjik. Ambasadori i Norvegjisë në Kosovë teksa kërkoi më shumë përkushtim institucional për zbatim të ligjit për barazi gjinore, tha se ky aspekt është kyç për Bashkimin Evropian. Duhet të vazhdoni të punoni në këtë aspekt. Në MSA-n dhe agendën e reformës evropiane, gjithashtu edhe konvertimin e standardeve evropiane që janë mundësi e barabartë në ligjin e punës dhe mbrojtjen kundër diskriminimit. Po mirëpres më shumë raportime, gjetje dhe rekomandime të përfshira në raport dhe shpresoj që të merret parasysh nga qeveria. Ndërsa zyrtarja për politika në zyrën e Bashkimit Evropian në Kosovë, Maria Berishaj Sulejmani, tha se zbatimi i ligjit për barazi gjinore në Kosovë mbetet sfidë dhe se për këtë arsye gjinia femrore është pak e përfaqësuar në politikat lokale dhe qendrore. Është një kërkesë ligjore që e bën të detyrueshme për politikat për të bërë integrimin gjinor. Kemi vënë në re se përfshirja gjinore nuk do të përkthehet në zbatim. Megjithatë, është e rëndësishme që të përfshihet çështja gjinore dhe veprimet të jenë të holësishme, ku indikatorët parashohin zbatimin e tyre në mënyrë që ky zbatim të monitorohet. Institucionet relevante të cilat bëjnë hartimin e dokumenteve duhet të kenë përkushtim për barazi gjinore. Qeveria e re duhet të merë parasysh dhe të inspektoj barazin gjinore, kur të bëj emrimin e qeverisë ardhshme për të marë parasysh edhe balancin gjinor. Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Integrimeve Evropiane, Kushtrim Cuka, i tha se si ministri i kanë dhënë hapësirë të veçantë perspektivës gjinore. A besojmë në këtë drejtim që institucionet e reja që do ndërtojnë së shpeti, qeveria do të trajtoj këtë çështje në prioritet dhe do të ndërmerë gjithë ato masa që ne si ministri apo edhe procesi integrimit të vendit në drejt Bashkimit Evropian ta gjej hapësirën e vetë dhe çështja e avancimit të barazisë gjinore, sepse është një domosdoshmëri. Hulumtimi për analizën gjinore të programit kombëtar për zbatimin e marrëveshjes mbi stabilizim asociim të Kosovës me Bashkimin Evropian ka treguar më tej problemet e vazhdueshme në kapacitetet dhe njohuri themelore në lidhje me barazinë gjinore nëpër institucione.